Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Lidhja para shumë viteve, Rozana Radi komenton MC Kreshën, Është super artist. Emisioni i njohur është rikthyer në ekran me një sezon të ri dhe një panel tërësisht të ndryshuar. Këtë sezon te Goca dhe Gra janë Orin Ebiaj, Rozana Radi, Rudina Dembacaj, Sherina Spahiu dhe Ema Andrea. Në episodin e parë, një nga temat që mori vëmendje ishte performanca virale e MC Kreshës, ku reperi u duk sikur harroi tekstin gjatë një koncerti live, moment që shpërtheu në rrjetet sociale. Ndërkohë, nga ana tjetër, kujtojmë faktin që Rozana Radi para shumë vitesh ka qenë në një marrëdhënie romantike me MC Kreshën. Në lidhje me këtë situatë, ajo shprehet që është shumë mirënjohëse që e ka njohur MC Kreshën nga afër dhe shprehet që është një super artist dhe patjetër që sjelljet e tij skenike bëhen për pjesën e skenës dhe publikut.